Ka veti kurative të shkëlqyera për shëndetin, por ja si të shpëtoni nga era e keqe e hudhrës. Hudhra është një ushqim që sjell shumë përfitime për trupin ton. Vetit e saj antioksidante, antimykotike dhe antibakteriale janë të njohura që nga kohët e lashta. Përveç kësaj, konsumimi i hudhrës ndihmon uljen e presionit të gjakut dhe përmirëson shëndetin e zemrës. Megjithatë, për fat të keq, konsumimi i këtij ushqimi shoqërohet me probleme me erën e keqe të gojës, që mund të krijojë situata të pakënaqshme për shkak të pranisë disa substancave që thithen në gjak gjatë procesit të tërheqjes dhe transportohen në mushkëri. Kjo është arsyeja pse larja e dhëmbëve pas konsumimit të hudhrës nuk është kaq e dobishme për largimin e erës së keqe, si çamçakëzi apo nenexhiku, problem që nuk është në gojë, por në sistemin tretës. Çfarë duhet bërë atëherë? Në profilin e tij në Instagram, doktoresh Megan Rose ka ndarë një truk efektiv dhe natyral për të neutralizuar erën e keqe të gojës të shkaktuar nga konsumimi hudhrës. Për të zgjidhur problemin, thjesht hani një moll në të njëjtin vakt. Kimikatet bimore përfshirë quercetinën në moll kanë treguar se ndërveprojnë me përbërjen e sjufurit në hudhër duke neutralizuar atë erë të veçantë, shpjegon doktoros. Por nuk është vetëm molla ajo që ka fuqi mbi hudhrën. Këtu është edhe një listë e ushqimeve që mund të shtohen në pjatat e pasura me hudhër për të neutralizuar erën e këtij ushqimi. Sallatë jeshile, majdanoz, mente, spinaq. Me pak fjalë, nëse keni ndërmend të shijoni pjata me hudhër ose të përgatisni ato për mysafirët, mos harroni të vendosni në tryez një shport të bukur me moll ose t'i shtoni gjellës disa gjethe spinaq ose majdanoz për të parandaluar erën e keqe të gojës.